dhe gjuhtarë të mëdhenj botror Chomsky, Noam Chomsky thotë, nëse do të helmosh mendimet, helmo gjuhën. Dhe nëse ke helmu gjuhën, i ke helmu mendimet. Ne këtë lloj gjëje kemi diskutuar realisht për politikën shqiptare dhe është një lloj leksioni se si të dy kandidatët me zgjuarësi dhe kampet e tyre patë një reagim brillant, do të thënë, thanë të dy të bashkohemi, por as nuk kisha asnjë teori konspirative, as akuza për njerëz serioz pranë as pranë Bidenit, as pranë Trumpit. Telefonata që u bë, do të thënë, dhe ishte kam parë pastaj për shembull është një analist në CNN, Dan Jones, që ka qenë jashtë kundër Trumpit, që në 2016 kur fitoi ka qarë, ishte do të thënë me ngjyrë dhe thoshte që ky është armiku jon, ama kishte një ideal thoshte që ky është një leksion për të thënë që tjetri që mendon ndryshe nga ty nuk është për të vrarë, është për të mundur dhe mundet vetëm me votë. Tjetri që mendon ndryshe nga ty merren telefon, fliti atit, mos kërkoj që të bëhet si ty, por kuptoja që është njëri, nuk është për të vrarë, është për të mundur. Dhe ne do ta kuptojmë gjithë se kundërshtari është vetëm për të mundur, jo për të vrarë. Do të thotë nga këta leksione dhe ajo zgjuarësia e dy kandidatëve, por shumë ishte befasi, qëndrimi i Trumpit që në atë sekond që falënderoi shërbimin sekret, nuk u fut fare teoria konspirative. Unë pash edhe një analist gjatë që kishte bërë Washington Postit dje që kishte marrë këto teori konspirative që po lulzonin, por një fakt mediat e mëdha nuk i dhanë hapësirë. Janë këto rrjetet sociale, domethënë që është ky truth, është X, janë disa nga këta që përhapin prepali që përhapin me shpejtësi, por shumë ka aty kishte teori edhe vetëm dy kongresmen të djathtë që është Green, që është një zonë që i është heqë rrjetet sociale në kohën e Covidit sepse përhapte teori konspirative, edhe Collins, Mike Collins, që kanë thënë që mund të ketë ide sepse është deep state dhe duan Trumpin dhe, por njerëzit që drejtojnë Kongresin Amerikan që janë këta nuk asnjëherë, domethënë kanë qenë shumë të matur, po mundohen të frenojnë, sepse nëse ka një helm që vijon dhe ne të paktën shoqëri e dimte, është ai helmi i rrjeteve sociale i urrëties që mund të furnizojë këto kanalet e ekstremit, domethënë dhe të bëjë që të mendojnë vërtet që zgjidhet me armë. Por unë mendoj që ata e kanë gjithë zgjuarësinë që të shkojnë në këtë pikë, edhe ne ta shikojmë nga fshati jonë, domethënë se sa e rëndësishme në fshatin politik. Kjo është leksion edhe në fshatin tonë që është i polarizuar. E flasim pastaj, po lexoj vetëm një gjë shkurt dhe pastaj e mbyll me këtë reflektim me Boçin.